Rihapja e debatit për marrëveshjen e detit rikthen gjithashtu tensionet. Rama-Meta, negociatat me Greqinë do të ngrinë deri në konstituimin e gjykatës kushtetuese. Pas refuzimit të BE-s për hapjen e negociatave, Rusia rikthen syt nga Ballkani, kërkon bashkëpunim me vendet ballkanike për zhvillim ekonomik. Nëntori do të nisë merreshje, meteorologët deklarojnë se nuk do të ketë shira të dendur, por temperaturat do të ulen ndjeshëm. Parlamenti britanik pranon kërkesën për zhvillimin e zgjedhjeve të parakohshme në 12 dhjetor. Boris Johnson kërkon votën për një mandat të ri. Shikues nderuar, ju përshëndes, do të jemi bashkë për këtë edicion informativ të orës 16. Do të vjojmë njëherë me disa prej zhvillimeve kryesore të ditës. Pas se një viti, çështja e detit është rikthyer sërish në agendën e Tiranës dhe të Athinës, por për të ratifikuar marrëveshjen përfundimtare, kryeministrit shqiptar i nevojitet firma e presidentit Meta. Burime për rreth-ora thanë se deri më tani komunikimet mes Edi Ramës dhe Ilir Metës kanë qenë të pasuksesshme, pasi kreu i shtetit vijon të kushtëzoi firmën e tij me ngritjen e gjykatës kushtetuese. Me rikthimin e çështjes së detit mes Tiranës dhe Athinës pritet të rikthehen sërish edhe përplasjet mes kryeministit Edi Rama dhe presidentit Ilir Meta. Edicioni ishte pjesë e diskutimit në takimin e së martës mes Edi Ramës dhe homologut të tij grek Mitsotakis. Shqetësimi i kreut të ekzekutivit shqiptar nuk është vetëm rihapja dokumentave me qeverinë e re greke, por fillimisht duhet të bindë Ilir Metën që të sigurojë firmën e tij për ratifikimin e një marrëveshje të mundshme. Burime konfidenciale për radio televizionin Ora bëjnë më dije se komunikimet mes Edi Ramës dhe Ilir Metës nuk e kanë bindur këtë të fundit që t'i jap dritën njëshile, i cili për marrëveshjen e detit ka vënë si vit të kushte ngritjen në mënyrë funksionale të gjykatës kushtetuese. Dokumenti final që do të arrihet mes qeverisë greke dhe asaj shqiptare duhet të firmoset prej presidentit, që më pas ratifikohet nga Parlamenti shqiptar. Ka qenë ky qëndrimi i Ilir Metës, i cili parashikonte vonesa në ngritjen e kushtetueses, pasi edhe sot, një vit më pas, gjykata është vetëm me 2 anëtarë dhe 3 kandidatë të tjerë që janë në pritje që të përzgjidhen nga presidenti dhe parlamenti, por dhe në rastin më të mirë, me 5 anëtarë gjykata kushtetuese nuk mund të jetë funksionale. Në 2010 gjykata kushtetuese shfuqizoi marrëveshjen e arritur mes Shqipërisë dhe Greqisë në 2009, por delimitimin e zonave të tyre përkatëse. Ndërsa sot pas 10 vitesh, situata është dhe më rëndë, pasi mungon dokumenti dakordsuar mes Athinës dhe Tiranës, firma e kushtëzuar e presidentit dhe një gjykatë kushtetuese jo funksionale. Kërkesa e prokurorisë për shkarkimin e Agim Kajmakut si kryebashkiak i Vorës do të diskutohet të premten në KQZ. Ishte PD që akuzoi më parë të zgjedhurin e 30 qershorit se nuk kishte deklaruar arrestimin për falsifikim kartmonedhash në Greqi. Pas kësaj, të dhënat janë konfirmuar nga Interpoli dhe opozita kërkon dënimin me burg të Kajmakut. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të mblidhet të premten për të vendosur mbi heqjen ose jo të mandatit kryebashkiakut të Vorës Agim Kajmaku. Në takimin që lajmërohet të zhvillohet në orën 10, antarët e KQZ-s do të marrin në shqyrtim kërkesën e prokurorisë, e cila duke ju referuar përgjigjeve të Interpolit ka kërkuar shkarkimin e të zgjedhurit në 30 qershor. Më herët, Partia Demokratike ka shprehur shqetësimin se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po zvarriste shqyrtimin e çështjes. Në kërkesën dërguar këtij institucioni, Selia Blu shprehet se nga Interpol është vërtetuar që Agim Kajmaku ka mbajtur emrin Jorgo Toto në Greqi dhe është ndaluar në vitin 2003 për falsifikim kartmonedhash. Madje në deklarat thuhet se kryebashkiaku ka pasur dieni të plot edhe se ka qenë në kërkim ndërkombëtar, por këto të dhëna nuk i ka pasqyruar në formularin e dekriminalizimit. Rasti Kajmaku nuk është i vetmi që kërkohet i qetë mandati si pasojë e mosdeklarimit të dënimeve apo proceseve penale. Më herët, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka pranuar kërkesën e prokurorisë për të hequr mandatin e deputetit për Aqif Rakipin dhe Glediare Ovicën. Po ashtu edhe në rastin e Valdrim Pjetrit në Shkodër, u denoncua mosdeklarimi plot i të dhënave, por ky i fundit nuk pranoi të merrte mandatin. Në rast të shkarkimit, Vora do të jetë qyteti i dytë ku rrozohen kryebashkiakët e dalë nga votimet e 30 qershorit, në kohën kur ndërpritje është edhe përgjigjja që prokuroria kërkon për rastin e Mark Babanit në Vaun e Dejës. Pas një takimi me reporterët e Këshillit të Europës, kryetari i PD-s, Zoti Basha, ka theksuar se rivendosja e barazisë përpara ligjit dhe e demokracisë janë jetike për vendin. Sipas Bashës, dalja nga kriza mund të vijë vetëm me zgjedhjet parakohshme, ndërsa i bëri thirrje edhe maxhorancës që të reflektojë.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, pas një takimi me delegacionin e Këshillit të Evropës, si ka bërë thirrje kryeministrit Edi Rama të reflektojë të zgjidhë krizën në të cilën ndodhet vendi. Sipas kreut të demokratëve, rruga e vetme janë zgjedhjet e parakohshme. Thirrja ime ndaj Partisë Socialiste është të reflektojë sa nuk është vonë, por natyrisht kjo nuk është një situatë që mund të vazhdojë pafund, ndërkohë që ne përgatisim ofertën tonë jo vetëm për reformën elektorale, por për nxjerrë vendin nga kjo krizë. Jeni të sigurt që edhe durimit të njerëzve po i vjen fundi. Kreu i opozitës ka theksuar se tashmë është koha për të marrë vendimin e duhur për vendin, duke vendosur interesat e vendit para atyre politike. Kjo situatë duhet marrë fund. Rivendosja e barazisë para ligjit e shtetit të drejtës, rivendosja e demokracisë janë jetike për të garantuar një jetë normale dhe shanse e mundësi për punësim dhe mirëqenie për çdo shqiptar. Lulzim Bashës ju përgjigj ministrja për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali, e cila than se mazhoranca nuk ka kohë për të humbur me opozitën, duke theksuar se reforma zgjedhore kalon brenda dhjetorit. Lulzim Basha dhe shumica e tij imagjinare duhet presin zgjedhjet e radhës për t'u rikthyer në parlament, prej ku larguan vullnetarisht me daullet e fitores imagjinare. Qeveria dhe shumica jonë e votuar për të qeverisur 4 vjet kanë shumë detyra e punë për të realizuar deri në përfundim të mandatit, në respekt të kontratës me shqiptarët. Brenda dhjetorit do të votojmë reformën zgjedhore sipas rekomandimeve të OSB-o Dirit. Me Spiropalin replikoi në distancë sekretari i përgjithshëm demokrat Gazmend Bardhi. Elisa Spiropali duhet i mësojë Edi Ramës se reforma zgjedhore sipas kushteve të Gjermanisë nuk ngjan me traun e doganës që ule ngre vet sipas dëshirës. Reforma e vërtet zgjedhore nuk kalon dot kontraband për të hedhur hi syve shqiptarëve dhe perëndimit që bashkë me opozitën duan të garantojnë zgjedhje të lira e të ndershme. Vota e lirë i jep fund pushtetit të tij të vjedhur dhe të blerë nga krimi dhe korrupsioni. Kryeministri Edi Rama ka nisur një tur takimesh me liderët evropian pak ditë pasi Këshilli Evropian nuk hapi negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ditën e njëjtë ai do të jetë në Rom, ku pritet takohet me kryeministrin Giuseppe Conte. Ky i fundit ishte ndër të parët që reagoi pas vendimit për moshapjen e negociatave. Pas vizitës në Greqi dhe takimit me homologu Mitsotakis, ditën e njëjtë kryeministri Edi Rama do të jetë në Rom, ku pritet të takohet me kreun e qeverisë italiane Giuseppe Conte. Rama ka nisur një tur takimesh me liderët evropian për të bindur vendet skeptike sa i përket negociatave me Bashkimin Evropian. Pak ditë më parë, Conte ishte për një vizitë zyrtare në Tiranë, ku shprehën mbështetjen e Italisë për rrugtimin evropian të Shqipërisë. Pas Italisë, kryeministri shqiptar pritet të udhëtojë në Gjermani, ndërsa pak ditë më parë tha se do të ketë takime edhe me presidentin e Francës, një ndër vendet që i tha jo negociatave me dy vendet ballkanike. Takimi Conte Rama do të fokusohet edhe në marrëdhëniet mes dy vendeve, e në veçantë mbi mundësinë e shtimit të investimeve italiane në Shqipëri. Pas jos të Këshillit Evropian, kreu i qeverisë italiane e quajti gabim historik vendimin për moshapjen e bisedimeve. Vizita e fundit zyrtare e kryeministrit Rama në Rom ishte në tetor të vitit 2017 në kohën e qeverisë së kryeministrit Paolo Gentiloni. Rusia po përfiton nga pozicioni mosbesues i Bashkimit Evropian për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për t'i ftuar të bëhen pjesë e unionit të saj ekonomik. Diplomati rus në Bashkimin Evropian thotë se vendet e rajonit mund të gjenin mirëkuptim më të madh dhe të ardhme premtuese në tregun euroaziatik. Rusia ka ftuar Shqipërinë dhe vendet që aspirojnë Bashkimin Evropian, se integrimi me Unionin Ekonomik të Moskës mund të ishte zgjidhja më e mirë. Duke folur në forumin ekonomik euroaziatik të mbajtur në Itali, ambasadori i Rusisë për BE-n Vladimir Chishov i drejtoi një mesazh Tiranës dhe Shkupit tani që u janë shtyrë bisedimet për antarësim. Jam i sigurt se vendet kandidate të cilave Brukseli sërish u la pezull hapjen e negociatave do të gjenin më shumë mirëkuptim në Bashkimin Ekonomik Euroaziatik. Perspektivat dhe horizontet janë të qarta dhe si gjithmonë duhet vetëm vullnet politik, deklaroi Chishov. Bashkimi Ekonomik Euroaziatik është një nismë ekonomike iniciuar 5 vite më parë nga Rusia, Bielorusia dhe Kazakistani për një treg të përbashkët me 185 milion banor që konkurron BE-n. Javën e kaluar, Serbia u bë i dyti shtet evropian pas Bielorusisë që pranoi të firmos paktin për tregti të lirë, me gjithë kritikat se po devijon nga aspiratat europiane për antarësim dhe po përqafon rivalet lindor si Rusia apo Kina. Mendoj se frikërat rreth influencës së Kinës apo Rusisë janë të egzageruara. Marrëveshja nuk e cënon, por vetëm e plotëson aspiratën tonë për BE-n, deklaroi të mërkurën kryeministra serbe Ana Brnabić.
Ajo komentoi edhe vendimin e liderëve europian për t'i mohuar Tiranës dhe Shkupit nisjen e negociatave. Brnabić tha se qëndrimet e Brukselit mund të penalizojnë edhe Beogradin, duke mos marrë parasysh reformat e arritura apo dëshirën e vendit për të aderuar në familjen europiane për 10 vitesh. 75 gra dhe vajza kanë rënë viktima të trafikimit në Shqipëri dhe po marrin shërbim në qendrat pritëse me qëllim reintegrimin e tyre. Sipas ministres së shëndetësisë Manastirliu, në total janë 500 gra dhe vajza të dhunuara dhe trafikuara, të cilat kanë hyrë në fazën e reintegrimit. Në Shqipëri janë 75 gra dhe vajza që kanë rënë viktima të trafikimit. Tashmë ato kanë hyrë në procesin e reintegrimit në qendrat pritëse viktimave të trafikimit në Tiranë, Elbasan dhe Vlorë. Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu tha se në total 500 gra dhe vajza, nëna që kanë statusin të dhunuara apo të trafikuara, kanë përfituar nga ndryshimet e bëra në ligjin në asistencë sociale. Janë 75 gra dhe vajza që trajtohen në këto qendra. Çdo muaj përfitojnë 500 gra, vajza, nëna, të cilat kanë statusin apo janë gra të dënuara apo trafikuara. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj tha se reforma në drejtësi do krijojë impakt pozitiv, specifikisht për trafikimin e qenieve njerëzore. Pranohet tashmë që reforma në drejtësi është ajo reformë e cila do të impaktojë jo vetëm këtë element, por gjithë shoqërinë shqiptare. Dhe ndërkohë ka filluar impakti i madh pozitiv që kjo reformë po sjell në gjithë vendin tonë, por specifikisht në temën për cilën ne jemi mbledhur sot këtu. Gjatë këtij viti në Shqipëri janë evidentuar tentativat e trafikimit të 6 vajzave drejt vendeve të Bashkimit Evropian me qëllim shfrytëzimi për prostitucion. 4 prej tyre kanë pasur si destinacion Italinë, njëra Francën dhe një tjetër në Gjermani. Edhe pse ishte në kërkim për vrasje, një 34 vjeçar nga Vlora sfidon të hapur policinë duke qarkulluar i lirë në përvend. Eduard Xhezo, i dyshuar për vrasjen e Arben Beqirajt në plazhin e vjetër të Vlorës, u kap pas një ndjekjeje si në përfilma në rrugët e Durrësit. Eduard Xhezo, i dyshuar i kryesori i vrasjes së Arben Beqirajt, pronari një lokali në Vlorë është vënë në pranga nga policia e Durrësit. Ngjarja u shënua pas ditën e 4 gushtit në zonën e plazhit të vjetër pas një konflikti për një kal. Beqiraj mori 6 plumba në trup dhe ndroi jetë disa orë pas ngjarjes, ndërsa Egert Beqiraj dhe Nesim Hodaj mbetën të plagosur. Xhezo ishte identifikuar si autori dyshuar menjëherë pas vrasjes, por ai vionte të sfidonte autoritetin e shtetit duke lëvizur i lirë. 34 vjeçari është identifikuar teksa lëvizte në qytetin e Durrësit. Blut kanë tentuar ta ndalojnë, por Xhezo jo vetëm që nuk i është bindur urdhrit, por ka rrezikuar jetën e policëve që tentuan ta vënë në pranga. Aksioni më tej ka vijuar me një ndjekje si në përfilma dhe i shumë kërkuari është arritur të bllokohet në zonën e Shkozetit. Gjatë kontrollit në makinë, 34 vjeçarit u gjetën 2 karta identiteti të falsifikuara, ku në njërin fotografia ishte e vetë Eduard Xhezos. Po ashtu policia thotë se ai ishte nën efektin e lëndëve narkotike kur u vu në pranga. Policia bën me dije gjithashtu se 34 vjeçari është person me precedent të theksuar kriminal në fushën e krimeve ndaj personit dhe armbajtjes pa leje. Sipas dosjes hetimore, konflikti nisi për shkak të një personi që po kalëronte përmes zonës së plazhit që administrohej nga Arben Beqiraj. Ky i fundit u konfliktua me personin i cili disa orë më pas u rikthye aty me Eduard Xhezon, Ariel Kingjin, Çelik dhe Geno Lenan. Debati mes burrave përshkallëzoi në përdorimin e armës së zjarrit dhe me bilanc një të vdekur dhe 2 të plagosur. Shoku i fëmirisë dyshohet se është personi që nxorri në prit 34 vjeçari Neri Zefit, vrarë në fillim të tetorit në Mirdit për gjakmarrje. Hetimet e prokurorisë kanë treguar se Mikel Alia, tashmë i shpallur në kërkim, e bindi Zefin që të shkonin edhe të vidhnin në hashash. I riu, i cili ruhej nga akmarrja, pranoi ofertën e shokut të tij, por më pas u përball me 2 vrasësit në zonën e Mirditës. 34 vjeçari Eri Zefi, ekzekutuar me plumb në kokë në Zall Xhuxh të Mirditës, është nxjerrë në prit nga miku i tij Mikel Gjovalin Aliaj. Prokuroria dhe policia kanë arritur të zbardhin krimin dhe kanë shpallur në kërkim shokun e fëmirisë së viktimës. Sipas dosjes hetimore, 34 vjeçari prej muajit shkurt kishte reduktuar lëvizjet pasi i trembej vrasjes për gjakmarrje. Vëllai i tij, Ndue Zefi, në muajin shkurt të këtij viti, vrau në zonën e Kënetës në Durrës fëmijën e tij Martin Ndreca pas një sherri të momentit.
por miku i fëmijërisë ka nxjerrë nga shtëpia duke i kërkuar bashkëpunim për vjedhjen e një sasie hashashe në zonën malore të Mirditës. Erizefi ka planuar ofertën dhe dy të rinjt janë nisur drejt Zallxhuxhës gjatë natës. Por në vend të hashashit, 34 vjeçari sipas hetimit është gjendur përballë dy personave ende të pa identifikuar. Ata fillimisht e kanë dhunuar në mënyrë barbare, më pas e kanë qelluar 6 herë, 4 goditje në kokë e 2 në gjoks. Dy autorët e dyshuar të krimit, sipas burimeve, dyshohet se janë larguar drejt Kosovës, ndërsa vendodhja e Mikel Alis mbetet e paqartë. Burimet pranë grupit hetimor thonë se autorët dhe miku që tradhoi 34 vjeçarin Zefi mund të jenë paguar, ndërsa pista kryesore e vrasjes mbetet sërish gjakmarrja. Policia dhe prokuroria e Lezhës thonë se dosja është ende nën hetim, ndërsa në fokus të punës tashmë është identifikimi i dy ekzekutorëve të 34 vjeçarit Erizefi. Fermerët e Lushnjës protestuan për të tretën herë brenda muajit. Ata kërkuan subvencion në vlerën e 50.000 lekëve për mbjelljet e vjeshtës, pasi thonë se prodhimi i këtij sezoni u ka mbetur pashitur, edhe për arrjedhoj nuk kanë nxjerrë dot as paratë që kanë marrë me kredi në fillim të sezonit. Me prodhimin që u ka mbetur pa shitur, fermerët e Lushnjës protestuan për të tretën herë brenda këtij muaji, të mbledhur në rreth rrotullimin e Savrës. Ata kërkuan vëmendjen e qeverisë për problemet që hasin në bujqësi dhe dëmet që po u shkakton mungesa e fuqisë blerëse. Merë mill edhe gropos. Kemi punëtor, kemi familje për të ushqyer, puno dhe mos merr. Çmimet janë për tokë. O duan favorizojnë importin dhe na zhdukojnë ne gjithu, ose për ndryshe na japin drejta tonë. Përveç kërkesave të parashtruara më herët, kërkuan që çdo fermer të subvencionohet me 50.000 lekë për mbjelljet e vjeshtës, pasi thonë se prodhimi i këtij sezoni u ka mbetur pashitur dhe se nuk kanë mundur të fitojnë as paratë e marra me kredi. Kam pagën 30 vjet që merrem me bujqësi. Si kësaj radhe nuk ka bërë vaki. Janë 2 vjet vazhdimsi, tani është bllokuar çdo gjë. Erdha me emigracioni, investova. Hajde sot që unë kam 5 milion kredi njërë në 6 muaj për të paguar. Ku do i gjej unë këto lekë, kur unë nuk kam shitur siguri kokër domate? Fermerët kanë paralajmëruar krijimin e sindikatës së tyre dhe nëse kërkesat nuk do të marrin zgjidhje, thonë se do të zhvillojnë protesta të vazhdueshme. Ndryshimet fiskale të parashikuara nga qeveria për vitin 2020 nuk janë pritur mirë nga bizneset. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka tha se ekzekutivi nuk ka marrë parasysh problemet emergjente të bizneseve shqiptare, ndërsa shtoi se ka munguar plotësisht konsultimi. Bizneset shqiptare janë të pakënaqur nga ndryshimet fiskale për vitin 2020. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka deklaroi se në draftin që është përndar për konsultim nuk është përfshirë trajtimi asnjë prej problemeve emergjente me të cilat po përballet biznesi në vend. Gabimi që u bë në dhjetor të 2018 për heqjen e të vështirësisë së fermerëve, pothuajse ka kaluar në kolaps gjithë sistemin e bujqësisë dhe të agropërpunimit, ndërkohë që nga ana tjetër kemi industrinë e ndërtimit e cila vuan me një taks alogjike dhe antikushtetuese që është 3% që për banesat sociale, që është një taks që nuk imagjinohet të jetë, dhe aq më tepër që kemi një ligj që është miratuar për sigurinë e banesave dhe të gjithë ndërtuesit janë detyruar të sigurojnë pallatet e tyre për shitjet. Jaka theksoi se përshkallëzimi i gjobave është pozitiv, por problem mbetet subjektiviteti vendosjes së tyre ndaj biznesit. Gjobat janë minimale dhe të ekzekutueshme, mos të bëhen subjektive dhe mos të bëhen të rënda për biznesin, por sa më të vogla të jetë gjoba, aq më shumë ndërgjetësohen njerëzit. Ndërkohë në lidhje me procesin e fiskalizimit të biznesit shqiptar është dyshues për shkak të mbulimit me internet, duke qenë se shumë zona të vendit nuk kanë sinjal. Statistikat që penetrimi i internetit është në mbi 95% të territorit Shqipërisë, atëherë le të implementohet edhe projekti që niset. Por, me atë që ne kemi parë, ne dështojmë në shumicën e gjërave që janë edhe më të thjeshta. Deklaratat e kreut të dhomës së tregtisë erdhën pas një aktiviteti për hapjen e edicionit të dytë të panajirit të Expo Medical, që nis në 31 tetor dhe zgjat deri në datën 3 nëntor. Në këtë event marrin pjesë rreth 60 kompani duke synuar që të afrojnë me tregun ato që në të vërtetë kanë nevojë njerëzit, shërbim shëndetësor të shpejtë dhe falas. Ekonomia shqiptare është kredituar më shumë gjatë muajit shtator. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se nga bankat e nivelit të dytë janë dhënë 565.6 miliard lekë, duke prekur kështu nivelin më të lartë për këtë vit.
Kreditimi i ekonomisë shqiptare ka shënuar ecuri pozitive gjatë vitit 2019. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se vetëm në shtator janë dhënë 565.6 miliard lek, duke arritur nivelin më të lartë për këtë vit. Përmirësim të kreditimit ka pasur si për bizneset ashtu edhe për individët. Në këtë situatë, pozitivisht ka ndikuar edhe fakti se moneda europiane ka qenë më e qëndrueshme. Sipas Bankës së Shqipërisë, portofoli i kredisë u zgjerua me rreth 5 miliard lek në shtator, ndërsa nëse e krahasojmë me një vit më parë, rritja vlerësohet të jetë rreth 5.7%. Në përmirësimin e kësaj situate mendohet se ka ndikuar edhe ulja e ritmeve të fshirjes së kredive të humbura nga bilancet. Nga statistikat e Bankës së Shqipërisë, pozitive rezulton edhe rritja e depozitave, pavarësisht se Banka e Shqipërisë ka ulur interesat në minimumin historik. Gjatë shtatorit, depozitat arritën në 1 trilion lek, duke pësuar një rritje me 1.6 miliard lek. Kryesisht depozitat në euro rezultojnë se janë rritur, ndërsa individët kanë vijuar që të tërheqin nga bankat parat në lek për shkak të interesave thuajse të papërfillshme. Muaji tetor do të mbyllet me rreshje shiu, i gjithë territori do të përfshihet nga temperaturat e ulta, por kjo situatë nuk do të zgjasë shumë pasi në fundjavë do të rikthehen në ditët e ngrohta. Duke nisur nga entja e 31 tetorit, mos harroni të merrni me vete çadrat dhe të visheni ngrohtë. Shirat do të nisin ditën e fundit të muajit duke sjellë zyrtarisht vjeshtën. Rreshjet do të përfshin të gjithë territorin e vendit, por nuk do të jenë intensive. Më të dukshme vranësirat dhe rreshjet e shiut do të jenë në zonat malore dhe kryesisht në zonat e jugore të vendit tonë. Nuk do të jenë me intensitet të lartë dhe nuk do të jenë të vazhdueshme në kohë. Meteorologu i Meteoalb Hakil Osmani thot se temperaturat do të ulen duke ju afruar vlerave normale të stinës. Vlerat termike do të pësojnë njërin jetë të tyre duke ju afruar shumë afër vlerave normale të muajit tetor, duke bërë që vlerat minimale në zonat malore të jenë deri në 3 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale të shënojnë 24 gradë Celsius në zonat bretektare dhe zonat e ulta. Por kjo situatë nuk do të zgjasë shumë. Pas të premtes, rreshtit e shiu do të ndërpriten, temperatura do të njohin rritje, duke sjellë sërish ditët e ngrohta.